Përshëndetje. Mirë se u gjej sërish në podcastin Vox Politics nga unë Tira Çepani dhe Aurora Sulçë. Përshëndetje. Në fakt, sa herë Aurora që flasim për gratë dhe vajzat në politikë, shpeshherë na bëhet pyetja ku janë vajzat dhe gratë në politikë, çfarë janë duke bërë, dhe sa herë që ne mbarojmë njërin prej episodeve tona të podcastit, themi sa mirë do ishte sikur kësaj gruaje të ishte dhënë pak më shumë zë në media që ta kishim dëgjuar edhe më shumë. Dhe pikërisht prandaj në podcastin ton Vox Politics kemi zgjedhur që t'i japim zë vajzave dhe grave në politikë për të promovuar atë çka ato janë, çka mund të bëjnë dhe se për t'i pyetur pse i kanë hyrë politikës dhe si mund ta sjellin ndryshimin në politikën shqiptare, si e shohin politikën, cilat janë sfidat dhe si mund të tërheqim dhe vajzat dhe gratë të tjera në politikë, të cilat marrin guximin për të hequr barrierat që ne i vendosim dhe për të bërë pjesë e një politike aktive për një komunitet më të mirë dhe për një Shqipëri më të mirë. Aurora Sulçë, si e mendon pjesën e guximit vajzave dhe grave për të hyrë në këtë arenë të vështirë që është politika? Është domeni burrave, të gjithë e dim dhe kjo nuk është tipike shqiptare, është ndërkombëtare. Paraja dhe politika që të shojnë tek paraja janë gjithmonë domeni burrave. Por kjo nuk do të thotë që gratë nuk duhet tentojnë. Ka pafund modele të bukura ndërkombëtare, pa dyshim që ka edhe gratë forta dhe në politikën shqiptare, dhe kur themi të forta, jo të forta me zë, të forta me bindje, të forta në argument, të forta në konsistencë, të forta me integritet, të forta në ekspertizë, dhe të forta edhe në transmetimin e dashurisë, e mirësisë, e butësisë, që janë vlera, ku këtu mund ta themi që janë tipike femërore dhe janë ato që i kanë si gra, që i kanë si vajza, i kanë si nëna, dhe besoj që edhe ky podcast që ne bëjmë me Lira, me gra dhe vajza të cilat janë brenda politikës, por edhe që e synojnë politikën, është për ta risjell edhe këtë forcë të madhe që ato kanë, por që shpeshherë në ritmin e përditshëm të jetës dhe të angazhimeve politike ndonjëherë edhe harrojnë fatkeqësisht. Ose nuk kemi akses në media, prandaj po sigurisht ne më shumë akses në media. Kjo është e vërtetë. Se vetëm 11% e vajzave dhe grave kandidate në zgjedhjet e vitit 2023, 11% të kohës kishin në media, kundrejt. Kjo është fatkeqësi pastaj është. Që kishin burra dhe djem kandidat, kështu që kjo është një nga gjërat që duhet rregulluar dhe pikërisht prandaj ne kemi nisur këtë kanal komunikimi me një nga ato figurat në fakt dhe ato modelet të cilat i respektojmë shumë në politikën shqiptare, por edhe që kanë dhënë një kontribut edhe nga ana profesionale në parlamentin shqiptar. Gjeni Gjergji, faleminderit që jeni këtu me ne sot. Ju falenderoj shumë për ftesën dhe shkënaqësi. Mirë se erdhe. Jemi shumë të nderuar me prezenca. Faleminderit që ke lënë punët e shumta për të bërë pjesë e këtij podcasti dhe ne në fakt e fillojmë gjithmonë me një prezantim personal. Di pse? Sepse shpesh herë njerëzit na shohin ndryshe nga ajo që jemi realisht. Dhe ndonjëherë duhet të prezantohemi vetë, ashtu siç e mendojmë veten, për t'i dhënë pasaj spunto edhe të tjerëve që të na njohin edhe më mirë. Ne kemi këtë pjesën e 30 sekondësit të prezantimit kush është Gjeni Gjergji. Në fakt për të gjithë mjekja Gjeni Gjergji, një specialiste në fushën time, nefrologe, jam mama e 2 fëmijëve, Hergit dhe Kleas, të dy kanë zgjedhur rrugën e masë të tyre, janë mjek të dy, djali është mjek në Gjermani, ka studiuar dhe është duke u specializuar atje, ndërsa Klea ka vendosur ta jap kontributin në Shqipëri. Natyrisht më vjen shumë mirë që krahas politikës ky prezantim i shkurtër e të qenit nën dhe grua më vjen shumë mirë ta ndaj me ju edhe jam e plotësuar në fakt që në panel kam 2 zonja të nderuara si ju Lira dhe ju Aurora. Faleminderit shumë, edhe në fakt shumë e rëndësishme të kuptojmë që politikanët nuk janë të ndarë nga ajo çka janë në jetën e përditshme. Ne shpeshherë edhe për të mirë dhe për të keq i shohim politikanët vetëm në pozicionet ku janë, duke harruar që janë familjar, duke harruar që janë qytetar të një komuniteti të caktuar, apo duke harruar edhe që janë profesionist në fushat të caktuara. Ndonjëherë harrojnë edhe ata vetë, kur hynë në politikë, ndryshojnë pak së qeni, por është shumë e rëndësishme që politika të jetë përbërë nga njerëz, të cilët janë në radhë të parë njerëz dhe më pas profesionist dhe politikan. Gjeni Gjergji, jeni kryetare e Komisionit të Punës, Çështjeve Sociale dhe të Shëndetësisë. Një nga komisionet
më të rëndësishme që ka Parlamenti shqiptar, ndonse nuk është ai që merr gjithmonë vëmendje, siç ndodh, Patjetër. por që ka në dorë të bëj ndryshime të mëdha dhe cilësore, veçanërisht për vajzat dhe gratë, por jo vetëm, edhe për sektor të punës, çështje sociale, të cilat ne në fakt sot tek cilat ne çalojmë në Shqipëri. Cila ka qenë arsyeja kryesore për cilën ju e keni zgjedhur ndoshta këtë komision ose ju kanë zgjedhur si është? Në fakt, në komisionin e ndajmë në bazë edhe të profesionit. Edhe unë duke qenë një jetë në misionin human, në betimin e Hipokratit, më vjen shumë mirë që jam pjesë e këtij komisioni, ku unë me përvojën time personale, si një ekspert e fushës mjekësisë, me qenë se 25 vite ja kam ngushtuar shëndetit të qytetarit, më vjen mirë që jam pjesë e këtij komisioni. Natyrisht në pozicionin e kryetares kam vetëm 16 muaj. Edhe kjo ishte një përgjegjësi që grupi parlamentar nëpërmjet votës pa besoi dhe besoi që është e duhura. Unë besoj që jam në fushën time dhe gjithë angazhimi im duke mos haruar që kam bërë dhe një betim që nuk i largohem dot gjithë jetës time, jam munduar ta kryej dhe këtë detyrë ashtu me atë përkushtimin që gjatë gjithë jetës i kam kushtuar shëndetit të qytetarit. Kështu që është përgjegjësi, por është edhe natyrisht një angazhim shumë i fortë, sepse Komisioni Punës dhe Çështjeve Sociale trajton tema shumë të ndjeshme. Ndonjëherë fatkeqësisht në media nuk pasqyrohet aq sa duhet puna e këtij komisioni, problematikat që ai ngre. Shpesh ne kemi bërë seanca dëgjimore, interpelanca shumë të rëndësishme për gjendjen e onkologjikut, të urgjencës, por asnjëherë s'kemi bërë dot lajm. Kam mundur të bëj lajm një fotografi ku disa pacientë në onkohematologjik, disa javë më parë, shikoheshin se si po e merrnin kimioterapin, por në fakt është një foto që unë e kam disponuar që në muajin korrik të 2024 e kam bërë publike në komision, i kam kërkuar llogari Ministres së Shëndetësisë, por për arsye etike nuk mund ta ndaja foton me media, ishte e dhimbshme. Në atë moment i kam bërë thirrje dhe organeve përgjegjëse që ta hetojnë pse është kjo gjendje, jo vetëm në onkohematologji, por edhe në disa shërbime shëndetësore në vend. Dhe besoj që më shumë bëri buj fotoja e ndarë nga një gazetar sesa qasja e gjithë anëtarëve të komisionit për një situatë të tillë, dhe ne këtë kemi bërë në korrik të 2024 në Komisionin e Shëndetësisë. Po çfarë zgjidhni? Domethënë pati reagim pjesa që në 2024 se nëse vazhdon të përsëritet. Ai ishte një foto e përsëritur, pra jo, nuk ishte përsëritur. Fotoja ishte e vjetër. Cili është ngërçi që kemi shëndetësinë shqiptare, sepse ne shohim kaq shumë problematika dhe nuk ndoshta ka zgjidhje dhe hapa të cilat ndërmerren, po nuk janë realisht të prekshme në një farë mënyrë dhe kanë mbetur si një nga fushat më problematike për cilat ankohen qytetarët. Si mund të zgjidhet? Cilat janë problematikat dhe cilat janë hapat e para që mund të bëhen në këtë sektor? Ajo që mendoj unë që është hapi kryesor është që shëndeti, pra jo smundja, po shëndeti qytetarit duhet të jetë në vëmendje të politikave. Në gjithë këto vite, në fakt shëndetit, pak në 12 vitet e fundit, nuk është në politikat dhe në hartimin kryesor të politikave shëndetësore. Pra, sëmundja është hapi i dytë, por ne duhet kemi shëndetin në tërësinë e tij, që është shëndet mendor, shëndet fizik, është një koncept i gjerë shëndeti. Për të shkuar pastaj te sëmundshmëria, e cila fatkeqësisht sot mungojnë ekspertiza të thelluara, edhe pse po harxojmë para pafund që të kemi një epidemiologji të sëmundjeve, të sëmundshmërisë në Shqipëri, ne nuk kemi sot një database që të kemi mundësi të hartojmë politika, të kemi buxhete pastaj varësisht edhe numrit të sëmundjeve kronike që kemi apo sëmundjeve epidemive që do ta përballi koha në të ardhmen. Pra unë besoj që nuk ka studime. Prandaj thash që një foto bëj lajm, një argument dhe një studim të cilin ne e kemi ndarë në komision, nuk ka bërë asnjëherë lajm dhe nuk është marrë asnjëherë parasysh. Përpara se të shkohet te foto, njerëzit i bëjnë fotot nisur nga një realitet. Do të thotë ajo foto pasqyron atë që ata e vuajnë çdo ditë. E nëse do ishte një studim i mirë që do të sillte një gjë pozitive në jetën e tyre dhe një ndryshim pozitiv, padyshim që ata do ta ndanin. Siç ka ndodhur edhe me gjëra të tjera, për hir të vërtetës, ashtu siç ka ndodhur në rastet ku ka ndodhur kundërta, pra ka pasur këqija edhe lajmi i keq merr bujën e vet. Por për tek kësaj, shëndetësia është
proklamuar nga gjitha qeverit, nga qeverisë Berisha, nga Rama tani 3 mandate si sektor prioritar. Madje Kali Betejës i Ramës 2013 ishte për shëndetësi falas. Ndërkohë që ne jemi në këtë situatë kur si konsumator, si qytetar, vuajmë shërbimin shëndetësor. Shumë familje po emigrojnë pikërisht për 2 sektorët kryesorë, ata me të ardhurat mesme, do të thënë që nuk kanë baziken parat, por kanë të ardhmen e fëmijëve, duke parë arsimin nga njëra anë dhe shëndetësinë. Nga ana tjetër ju e thatë, keni një djalë që studion në Gjermani dhe që është në Gjermani, pra ndryshe nga vajza nuk ka vendosur të investoj këtu dijet e tij. Pra ke shumë të rinj që vazhdojnë infermieri dhe paralelisht edhe kursin e gjermanistes, me idenë që sa e nisin për tikur. Nuk është një gjë e cila është krijuar nga hiçi dhe nuk është një gjë e krijuar në këndvështrimin tim, ju mund të më kundërshtoni absolutisht. As në 10 vjet, as në 12 vjet. Pse sot ne vemi dhe operohemi në Turqi? Shiko, shëndetësia është një shkencë që është zhvilluar. Natyrisht. Kanë marrë dhe borxh rastin e patjetër. Ne kemi pasur pjesën e Covidit, kur shumica shqiptarëve shkuan në Turqi për të trajtuar me shumë marramëndse. Unë mendoj që politikat në shëndetësi, që janë në vazhdën e njëra tjetrave, nuk mund t'i ndajnë në periudha, asnjëherë nuk janë bazuar në studime dhe akte të mirëfillta shkencore. Thjesht janë përdorur politikisht për përfituar vota. Edhe slogani shëndetësia falas e fundit, çdo kohë ka pasur problematikat e veta, besoj se është përdorur për votë, por jo për të mirën e shqiptarëve. Unë gjithmonë them që nuk mund të hartosh politika nëse nuk ke gjetje. Mjekësia vërtet nuk është shkencë eksakte si matematika që 1 dhe 1 bëjnë 2, po natyrisht ka të dhëna që të ndihmojnë totalisht për të hartuar politika shëndetësore. Unë besoj që sot politika shëndetësore nuk i hartojnë ekspertët e mirëfillt, ata të zhveshur politikisht, të cilët duhet të jenë në qendër të gjithë reformave shëndetësore, kushdo qeveri ta ketë pushtetin sot apo nesër. Sa dëgjoni ju, Zheni? Ju jeni eksperte me mjekësisë, jeni mjeke, thatë dhe vazhdon t'ju udhëheq pikërisht parimi dhe betimi i Hipokratit që ju e thatë. Sa dëgjoni ju sot? Sa jeni dëgjuar që në momentin e angazhimit tuaj në politikë, si brenda partisë ashtu edhe më gjerë? Brenda partisë, në fakt, kam bërë jetën brenda departamentit të shëndetësisë në Partinë Demokratike prej vitesh, po nga 2013 rregullisht në çdo mbledhje dhe në çdo hartim të politikave dhe në fakt jemi dëgjuar. Aty ka një grup ekspertësh të mirë, ndonjëherë që kanë ardhur të pavarur dhe shumica prej tyre nuk i njohin, por vërtet janë ekspertë të fushave të ndryshme. Në fakt paraja në shëndetësi duhet të ndjeki pacienti dhe jo pacienti paran. Pra, gjithë koncepti për të cilën departamenti i shëndetësisë pranë Partisë Demokratike në këto vite ka thënë, ne paraja duhet të ndjekej pacientin. Ne nuk e kemi për shkak ndoshta edhe të mungesës së liberalizimit të tregut të sigurimeve shoqërore, ne kemi vetëm fondin e detyrueshëm që mbledh sigurimet shoqërore, ndoshta duhet liberalizuar ky treg dhe ne kemi menduar që në fushatën e 2025 pra për pak ditë ta shpallim këtë, që të kemi një liberalizim të këtij tregu, që njeriu të sigurohet kudo dhe ta marrë shërbimin atje kudo. Pra, unë dua që këtë shërbim ta marrë edhe në privat, por një pjesë të kësaj pagese për këtë shërbim që do marrë në privat, të mbuloj sigurimi për sa kohë unë jam i siguruar dhe natyrisht shteti duhet të më paguaj këtë vlerë. Pra, duhet që paraja të ndjek qytetarin dhe jo qytetari paran. Shikoj që në disa akte të qeverisë socialiste në këto vite, siç janë koncesionet në shëndetësi, unë kam qenë pjesë edhe e komisioneve hetimore parlamentare, jam mjeke, nuk mund të them që nuk kanë të mira këto koncesione, kanë të mira, po kostoja me cilat po përballet sot në fakt sistemi shëndetësor për këto koncesione është shumë e madhe. Është dyshuese se është një aferë. Nëse do të jemi në fundin e check-upit, sot ne duhet kishim të dhënat përfundimtare si shpërndahet sëmundshmëria e popullsisë shqiptare. Në mënyrë që për 10 vjeçarin tjetër ne të kemi mundësi të hartojmë politika që ku do të kemi shpenzimet më të mëdha, në cilën fushë, në cilën deg, çfarë duhet të bëjmë? Duhet të investojmë më shumë në parandalim apo duhet të investojmë më shumë në trajtimin e sëmundshmërisë? Kjo, edhe pse kemi harxuar miliona euro me check-upin, nuk ka dalë dhe vjen keq ta them, po dhe shefat e shërbimeve në qendrën spitalore universitare në Tereza nuk i kanë dhe nuk i disponojnë të dhëna. Dhe unë besoj që prap do të kemi deficite të shumta në hartimin e politikave nëse paraja që kemi investuar në koncesionin e check-upit nuk përkthehet në studime dhe politika shëndetësore. Në fakt, një nga këto pjesët e menaxhimit është
është besoj një nga pikat shumë interesante se ne kur flasim për shëndetësinë, paktën ne që jemi jashtë, dhe që jemi marrë me politika publike, por që nuk jemi pjesë e sektorit, mendojmë se gjithçka që ka lidhje me shëndetësinë ka lidhje me buxhete gjigande të cilat ne nuk i kemi dhe prandaj nuk ecën. Ajo që kuptojmë shpeshherë kur i futemi çështjeve është që janë gjëra të vogla të cilat mund të bëjnë ndryshime të mëdha, edhe te pjesa e punës kërkimore, po edhe te pjesa për shembull para disa kohësh neve kemi qenë në Parlamentin Shqiptar në komisionin që ju drejtoni me kërkesa për sa i përket mbështetjes së grave të cilat ishin me kancer gjiri. Dhe kemi kuptuar një element shumë interesant që nuk ka një regjistër. Pra mungonte regjistri dhe ne nuk e dinim në Shqipëri se sa vajza dhe gra ishin të prekura, po edhe kanë shtrirjen së regjistri punëshmërisë, po të kancerit të gjirit. Pra mendo në këtë pikë është thjesht një çështje e menaxhimi e cila mund të zgjidhet që më pas të bëhen politika planifikimi i buxhetit, pa tjetër. Sa kemi aftësi, sa do të pyetet nëse dëgjohet zëri. Nuk ka nevojë për buxhet. Ka vetëm nevojë për një menaxhim të duhur. Një database ku të gjithë që bëjnë konsultime. Janë të dhëna që çdo muaj referohen nga spitalet rajonale, bashkiak në Institutin e Shëndetit Publik, dhe të dhëna plus nga QSO-ja duhet të mblidhen dhe ky regjistër duhet të jetë patjetër është baza për të hartuar politikat, për të hartuar protokollet. Mjekësisë shqiptare ende i mungojnë protokollet e miratuara. Pra, nëse onkologji ku me skandalin vuri në pa një tëmet të madhe që ishte dhe mungesa protokolleve që ka 2014 nuk ishin renovuar, pra nuk ishin miratuar, sepse çdo mjek mund t'i aplikojë sipas profesionalizmit të vet, ngritjes së vet shkencore, por ato duhet të jenë të miratuara dhe duhet të jenë to protokolle duhet të shërbejnë bazë për blerjen e medikamenteve, për mbështetjen e tyre, pra duhet të jenë të njësuara. Nëse nuk janë të njësuara, shërbimi nuk merr njësor në QSOT apo në Elbasan apo në Korçë. Pra duhet të jenë të njësuara për të dhënë një cilësi të njëjtë nga një cep i Shqipërisë në një cep tjetër. Më thatë, a dëgjohet zërim në komision? Më kujtoi Ira, jo vetëm, natyrisht i të gjithë, po meqense jam kryetare, në fakt më vjen keq dhe është një lajm i trisht që këtë lidhje me gratë me kancer gjiri në 2023 në fund, kur ne bënim planifikimin për buxhetin e 2024, kam pasur një amendament me kërkesën e shoqatës së grave që vuanin nga kanceri i gjirit, që një paruke dhe një rikonstruksion i gjirit të kryhej falas. Kosova ka mbi 3 vjet që e kryen, me një buxhet më të vogël se sa Shqipëria për shëndetësinë, ndërkohë ne nuk kishim. Hasa në një vështirësi se koleget e mia, edhe pse janë mjeke, nga ana e mazhorancës, nuk e votuan, pra nuk arritën ta kalojnë murin partijak për të votuar një amendament. Jo vetëm në komision, por edhe në parlament, kur u hodh amendamenti, nuk pata për krahjen e zonjave. Duke nduar që një në 7 gratë mund të preket nga kanceri i gjirit, duhet të mendojmë që një ditë mund të thosh është e frikshme. Ka që vështirë është, dhe unë po bëj një pyetje naive. Rita, mbas një viti në fakt, mbas një viti përpjekje, po e kemi arritur këtë vit. Pra, nëse hasëm në vështirësi një vit më parë, po kjo kërkesë ka vite që është në Parlamentin Shqiptar. Nuk isha unë ajo e vetmja, por fatmirësisht këtë vit ne arritëm ta fusim në buxhetin e shtetit dhe një numër i caktuar që rreth 300 gra do të mbulohen me paruke dhe me rikonstruksion të gjirit. Është një fitore e vogël. Aty ku do të kryejnë ndërhyrjen, pra në qendrën spitalore universitare, aty besoj nëpërmjet një protokolli dhe fondit do të kenë mundësi ta kryejnë të dyja. Ajo që do të thosha është kaq e vështirë është që gratë në parlament të gjitha krave të bashkëpunojnë me njëra tjetrën, sepse për te faktit zyrtar, të gjithë ne dim që kur kemi një vështirësi apo një gjë bëjmë dhe atë pjesën informale, si gruaja gruas apo vajza vajzës, që ulemi, diskutojmë, negociojmë, përpiqemi të mbushim mendjen, të sensibilizojmë, në mënyrë që edhe nëse pala tjetër nuk ka ndjeshmërinë e duhur për shumë arsye, nuk ka forcën e duhur, ti t'i japësh një shtys, t'i japësh një motivim më shumë. Ka që vështirë është ky komunikimi dhe ky edhe jo zyrtari dhe jo partijaku, por edhe mes grash, edhe mes vajzash. Në fakt që të themi realitetin, është duke qenë se politika shqiptare është një sektor shumë i polarizuar dhe jo vetëm vajzat dhe gratë, çdo që është aty është në presionin e të qenit në gjithmonë në linjën e partisë, pra është presion i madh që shumë shpesh edhe është anashkaluar nga individ dhe nga grupime.
Ajo që ne kemi bërë ndër vite është krijimi i aleancës së grave dhe vajzave deputete, e cila në fakt ka dhënë shembullin që për çështje të caktuara janë bashkuar përtej partive politike dhe kanë ndryshuar ligje të rëndësishme, tek pjesa e ligjit për dhunën me bazinore, për dhunën familje, tek pjesa e ndryshimit të kodit familjes ka qenë që u dha më tepër prioritet vajzat dhe grave nëna, tek pjesa edhe e kodit zgjedhor, ato përfaqësime që përfaqësime etj, vetëm në korrik të këtij viti, neve arritëm të bënim një amendament që fakt ishte i firmosur edhe nga zonja Gjergji, me gra dhe vajza nga 4 parti të ndryshme politike për të siguruar përfaqësimin e grave dhe vajzave, i cili pësonte një regres me amendamentin që i bëi kodit zgjedhor në korrikun e këtij viti. Dhe ndërkohë që kodi u ndryshua me votat e 2 partive të mëdha, amendamenti ynë për vajzat dhe gratë u ndryshua, pra u fut si pjesë e ligjit, me votat e vajzat grave nga 4 parti të ndryshme politike. Pra ka raste në të cilat bashkohen dhe këto raste të gjithmonë kanë qenë të suksesshme. Problematika është ajo që thotë zonja Gjergji dhe pastaj se unë si problematika është që her pas here nuk kemi të ndërgjegjësuar mjaftueshëm për gjëra të cilat janë urgjente dhe duhet vendimet të cilat duhet të ndërmerren aty pa i dhënë prioritet asnjë gjë tjetër. Burokracia nuk mund të rrezikojë marrjen e jetës së njerëzve. Domethënë kjo pjesa që ilaçet nuk vinë se nuk ka protokoll dhe njerëzit vdesin, mua më duket një absurditet total, i cili mund të zgjidhet me një firmë dhe me një vendim shumë të thjeshtë. Patjetër. Unë shikoj që në shumë raste ne nuk kemi solidaritet. Pra jemi të ndara politikisht. Duam, s'duam. Nëse kemi marrë guximin për ta thyer besimin e partisë, pra të grupimit që ne i përkasim, natyrisht do të kemi dhe kostot tona politike. Shumë herë dhe shumë zonja e kanë marrë përsipër këtë risk. Biles janë shumë zonja ato që kanë marrë këtë risk, ndërkohë që burrat nuk e marrin fare këtë risk. Shumë pak janë burra që marrin riskun që të dalin kundër vendimeve politike të partisë që i përkasin. Ajo që më bën të jem pak e ndjeshme është që ne jemi bërë bashkë për pak çështja. Ka çështje sociale më të ndjeshme për të cilat ne duhet të jemi bashkë. Për shembull, një nga ato që unë u shqetësova shumë ishte edhe ligji për kanabizimin. Pra për lëndët kanabisin mjekësor, i cili në fakt kishte disa pika të errta ku ti duhet ishe shumë e kujdesshme dhe pash që edhe aty agresiviteti edhe i zonjave deputetet komisioni ku ne kaluam këtë ligj ishte i fuqishëm. Pra ne nuk menduam ndonjëherë të ishim nën aty. Pra aty duhet mendosh që ti jesh nën, përveç se politikane, natyrisht ajo është përgjegjësia kryesore, po do jesh nesër gjyshe, sepse ai është një ligj afatgjatë që do ta prekë jetën sociale. Edhe këtu më vjen keq të kujtoj që aty nuk kishin një regjistër të personave konsumatorë të drogave. Jashtë komisionit dhe kamerave ne të gjitha pranonim që është shtuar numri, kemi problematika se s'kemi qendra sociale që i mbështesin të rit, konsumatorët që varen nga drograt, por në komision çuditërisht qasja ishte tërësisht politike. Dhe them, ndonjëherë duhet shumë luftë. Duhet të kalosh barierat, po duhet marrësh edhe kosto politike ndonjëherë, të cilat jo të gjitha janë gatshme ta marrin përsipër. Janë kredite politike për mendimin tim se vërtet ndoshta brenda partive mund të konsiderohet pak problematik kjo pjesa që del jashtë linjës partive, por ajo që po thoshim edhe në episodet e tjera të podcasteve me vajza dhe gra, po thoshim që njerëzit e kuptojnë shumë mirë se kush është aty për hallet e tyre dhe kush është aty për të ngritur zërin e problematikave të vërteta. Dhe realisht ndoshta ndonjëherë politikanët duhet zgjedhë mes krediteve që ka brenda partisë edhe krediteve që ka tek qytetarët, tek ata të cilët duhet përgjigjet. Po kjo pastaj hyn tek pjesa e madhe e sistemit zgjedhor, e dilemave që duhet i ketë ata që zgjedhin, po janë partitë ato që zgjedhin përfaqësuesit përmes sistemit të mbyllur dhe dilemave që ne kemi sot. Dhe dilemave që duhet ketë çdo kush pastaj në momentin që pavarësisht se si futet, është aty dhe ka këtë përgjegjësinë publike, do apo s'do.
Edhe është mball dilemës nëse këtë gjë duhet ta bëj për vete apo për atë që e ka futur në politik apo për pastaj për qytetarin, duke besuar një transformim në opozit, në fakt e ke pak më të lehtë. Në kuptimin që ti mund t'i marrësh vendime, ti diskutosh me kolegët, edhe të vendosësh ndonjëherë. Pra kam parë që ka një mirëkuptim midis kolegëve kur unë kam thënë që ky projekt ligj duhet votuar pro ose jo. Kur kemi dalë dhe jashtë vijave politike, një komision e ka votuar jo, ne kemi votuar pro, në fakt drejtuesit politik të partisë na kanë përkrahur dhe nuk e kemi. Ndoshta më e vështirë është në mazhorancë, sepse ligjet që sillen më shumë janë propozimet e Këshillit të Ministrave. Dhe ata nuk dalin dot kundra vijës së qeverisë, dhe ata e kanë më të vështirë se sa ne në opozit. Ne duke pasur këtë liri, natyrisht jemi më të hapura për të artikuluar, për të vendosur, kemi gjetur dhe bashkëpunim. Besoj që zonjat në zonja, meqense është një panel rreglash, po them zonjat deputete të mazhorancës e kanë pak më të vështirë dhe shikoj që nuk guxojnë të dalin jashtë. Ata kanë, domethënë majoranca ka buxhetet në dorë. Edhe një nga pyetjet e mia të përhershme është pse nuk rritet asnjëherë buxheti për shëndetësim. 5% gjithmonë në GDP. Jo, nuk është 5%, e keni gabim, këtë vit është 2.8% vetëm për shëndetësim, pa mbrojtjen sociale, bashkë me mbrojtjen sociale shkon diku 3.2%. Jo. Është një buxhet, ka një analizë dhe më tha që a ka studime, ka një analizë shumë të mirë të strategjisë kombëtare 2021-2025 nga shoqata Together for Life, ka bërë një ekspertizë, të cilën në javët në vijim do ta kemi të paraqitur edhe në Komisionin e Shëndetësisë. Unë kam qenë prezente kur është prezantuar kjo bashkë me përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë dhe ky studim ka treguar që në këto 5 vite buxheti i shëndetësisë ka pas rritje vetëm në vitin 2021 për shkak të Covidit, por të gjitha vitet e tjera dhe ky vit është në ulje. Çka do të thotë që nuk është prioritet. Është prioritet një rrugë që natyrisht duhet jetë dhe një rrugë prioritet, por shëndeti vazhdon të mos jetë prioritet i hartimit të politikave të qeverisë. Më vjen keq se është qeveria socialiste, por unë besoj që Partia Demokratike do ta bëjë prioritet. Me këto masa dhe me këto hartime politikash që jemi duke bërë edhe për shëndetësinë, por edhe për çështjet sociale, do ketë Departamenti i Çështjeve Sociale një program më vete, besoj se do të jetë prioritet. Çfarë do ndryshojë buxheti? Sa do ne kemi natyrisht në vitin e parë, nëse do të kemi mundësi të marrim pushtetin dhe unë besoj që shqiptarët duhet ja besojnë Partisë Demokratike, ky buxhet do të shkojë deri rreth 4%. Pra, fillimisht, në vitin e parë, ku do të gjejnë këto para, janë këto koncesionet, që janë në fund edhe të afateve të tyre, për cilat do bëhet edhe një analizë në Departamentin e Shëndetësisë, sa kanë qenë përfituese, se nesër mund të kemi një retorikë që pse po i hiqni këto çekape, asollon të mira, por nëse nuk bëjmë dot një analizë çfarë na kanë sjellë dhe çfarë të dhënash janë këto, ne natyrisht do të kemi një anullim të check-upit ose do t'ja kalojmë atë mjekut të familjes, sepse ai ka targetin e tij, i ka laboratorët dhe fashat saktuara kanë prioritete të ndryshme. Për shembull, një djalë 30 vjeç nuk ka riskun për të bërë një kancer të kolonit, ka riskun për të zhvilluar më shumë, për të edukuar dhe për të zhvilluar sëmundje kardiovaskulare, nëse është duhan pirës, apo një person që konsumon alkool, ose një person që ka një jetë sedentare, pra nuk është aktiv. Dhe fokusohet, mjeku familjes e fokuson në bazë të grup moshave që ka, në patronazhin e tij për në kujdesin shëndetësor. Natyrisht një grua 40 vjeç ka targetin kryesor mamografin për kancerin e gjit. Pra, ka studime dhe ne mund ta diferencojmë në stade, në grup mosha, edhe pjesën e check-upit. Kështu që unë besoj se ka para, thjesht duhet të mirë menaxhohen këta para. Një koncesion tjetër është hemodializa. Në fakt, unë jam nefrologe dhe kam qenë mjekja e dytë pas shërbimit të nefrologjisë në QSUT, që kemi hapur qendrën e hemodializës në Elbasan në vitin 2005. Ka qenë një sfidë shumë e madhe për mua, pasi buxhetet ishin zero dhe ndihmën kryesore për të hapur këtë qendër e kam pas nga mjekët nefrolog të Strugës. Shumë qytetarë nga Elbasani dhe rrethinat Korça dhe Bogradisi shkonin një herë në 2 ditë në Strugë dhe merrnin këtë shërbim falas dhe u detyruan për shkak të kushteve ndryshme që duhet të vinin ta bënin në Shqipëri, s'kishte më fond dhe Maqedonia i mbështeste falas, me një marrëveshje të vogël midis Ministrisë së Shëndetësisë tonës dhe asaj maqedonse. E filluam me aparatura totalisht të vjetra. E filluam me një ekip që vetëm kishte dëshirë që këtë pacient ta merrnin shërbimin të ne. Sot e lam në 2017 kur kaloi në koncesion me 112 pacientë. Ishte qendra e dytë më e madhe. Nuk kishim laboratorët që kemi sot.
i luteshim privatit na bënte 2 ekzaminime dhe në fakt dhe kolegët në Elbasan patën një dëshirë që edhe pse ishte një shërbim i ri ta mbështesin me çdo lloj forme, të gjithë kolegët e mi, edhe jo nefrolog. Kështu që pati sukses. Dhe unë mendoj që nëse ti harton dhe prioritizon politikat, ti arrin të shërbesh pacientit edhe të kesh në qendër shëndetin e njeriut. Nëse vjen në pushtet Partia Demokratike dhe nëse ti Zheni bëhesh ministre shëndetësisë, çfarë është një gjë që do bëje që muajin e parë? E para, unë kam një garë brenda partisë dhe do më duhet kaloj garë. Nise, unë e mora një rast hipotetik, ti vajte u bëre ministre. Po unë thash ministre direkte, domethënë duke qenë se mësej që ne dëgjohemi brenda partisë, edhe duke besuar se ju dëgjoheni ti direkte. Vendimi i parë që do. Vendimi i parë që do të merrja do të ishte një anullimi i check-upit, e kam shumë problem të them drejtën, sepse shikoj që nuk ka paguar. Ka kosta? Natyrisht, po është në fund, e mbaron. I check-upit. Është duke mbaruar, është duke mbaruar, është edhe disa muaj, është në momentin që duhet rinovohet kontrata, mbaron kontrata check-upit 10 vjeçari. 2 do të zgjeroja listën e rimbursimit të barnave. Është një problematik që prej shumë vitesh ka një numër historik. Vetëm 400.000 pacient marrin rimbursim të barnave. 3 do të anulloja ligjin e barnave, pra 3 vendime kryesore, sepse ligji i barnave i hartuar nga Beqja në 2014 si ministre shëndetësie ka bërë që në Shqipëri tregu farmaceutik të ketë medikamente jo cilësore. Këtë mund ta bëni që nga parlamenti. Nuk mundem, s'kemi vota. Okej, po mund të kemi negociuar, por nuk kemi vota dhe nuk e fusim dot sepse që të çosh një projekt ligj do patjetër që votat e opozitës janë, po majoranca nuk i ka, dhe që në momentin e parë në mbledhjen e konferencës kryetarëve, zonja kryetare e parlamentit mund të mos e meritojë se fut fare në rendite, kështu që e kemi bërë përpjekjen, por nuk e kemi arritur. Ka pasur një amendim fakt ligji i barnave, kemi bërë këtë dhe nuk kemi pasur rezultat. Edhe një lobimi përbashkët që mund të bëjmë bashkë me shoqërinë civile, ne e themi gjithmonë që ne jemi këtu për gjithçka që mund të medikamentet që qarkullojnë në Shqipëri nuk janë të miratuara nga EMA, që është organizata europiane, dhe FDA që është amerikane, pra janë vetëm medikamente që qartojnë në një vend të rajonit siç është Turqia, pra nuk kanë siguri cilësore dhe nuk i japin standardin europian. A duam të shkojmë në Europë? Do shkojmë në Europë me gjitha edhe cilësia. Prandaj them që është një ligj ndër të parë. Prandaj njerëzit ankohen thonë cilësia antibiotikëve kështu apo ashtu. Do të jetë një nga ligjet e para që do të anulloja, nëse do të kisha mundësi. Shumë faleminderit. Një nga arsyet për të cilat ne kemi shumë për zemër këtë podcast është që shpesh herë në politik, kur flasim sidomos për vajzat dhe gratë në politik, flasim për pjesën e atyre të qenit gratë politik, po atyre të qenit profesionistë në politik. Dhe një nga gjërat për cilat ne kemi më shumë nevojë në politikën shqiptare është të kemi profesionistë të cilët japin kontributin në fushën e tyre dhe japin në mënyrën e dur, qofshin ata gra apo burra. Edhe te pjesa, duke u kthyer te pjesa e politikës, cila ka qenë sfida jote kryesore si pjesë e politikës, një nga ditët më të vështira që ke patur dhe që ke thënë se u futa kësaj rruge? Edhe pyetja tjetër, cila është dita më e bukur që ti vjen bashkë? Dita më e bukur që e ke ndjerë që ti ke dhënë një kontribut si pjesë e politikës, edhe më e vështira aty ku ke pasur një pamundësi për të bërë ndryshime. Në fakt në politikë edhe në opozit ke shumë ditë vështira. Çdo ligj që votohet dhe që ti mendon që nuk është në të mirën, sepse secili ka qasjet e veta që mendon, por unë duke qenë ekspert e shëndetësisë, ato ligje i kanë prekur thellë, them drejtën, kanë qenë të vështira. Ka pasur shumë momente, qoftë edhe nga përballjet politike brenda partisë ku unë aderoj, që shumë herë netëve që kthehesha nga Tirana për Elbasan të qaja dhe thoja pse e mora unë guximin të hyj në politikë. Unë isha një mjeke në fakt, ku qyteti më do shumë, njerëzit më puthin duart akoma, më kërkojnë në telefon, edhe e kisha ndjer edhe mbështetjen e pafuqishme të Elbasanit kur u zgjodha deputeta. Dhe shpesh herë ja bëja pyetje vetes, por e di ku e merr përgjigjen ke ime bi. Shpesh më thoshte, nëse ti tërhiqesh, mendo se kush do vi pas teja. Ti duhet luftosh fort. Ajo është në fakt është 26 vjeça. Dhe nëse ajo do më pyesi se e ka qef politikën që ta angazhohesh, nguroj ti them të vërtetën, nëse do duhet të mbaj gjithë të stres që të këtyre viteve në politikë apo jo, por kur gjej atë forcën që ajo ma jep mua, them po, dhe ajo duhet i japi kontributin e saj në politikë. Dhe këtë ja them në fakt edhe shumë vajzave dhe gra në Elbasan, sidomos vajzave të reja në forumin rinor Partisë Demokratike,
të cilat nuk duhet të zhgënjejmë. Unë i përkas atij brezit të viteve 90, kam qenë pjesë e lëvizjes së nëntorit. Ndoshta ishte ai lëvizje, ai vit që edhe diktoi përfshirjen time politik, por edhe trashëgimia familjare, bëm punën e vet dhe ishte një angazhim i vazhdueshëm, her pak her shumë për shkak edhe profesionit gjatë dhe të vështirë, të qenit në momente kur linda, por them që njeriu fillimisht para se të angazhohet politik duhet të jetë një profesionist shumë i mirë. Nëse ti je një profesionist shumë i mirë, pra ti kryen detyrën tënde kryesore që është angazhimi në shkollë, që nga shkolla e mesme në shkollën e lartë, atëherë ti vjen ballhap në politikë dhe unë këtë gjithmonë e them. Sot jam ballhapur përpara mijëra qytetarëve, kam bërë punën time të mirë, jam ndjer e lumtur kur ne arritëm të miratonim këtë paketën për gratë me kancer gjiri, kemi miratuar një paketë për rritjen e pensionit për paraplegjikët dhe kujdestarët e paraplegjikëve dhe tetraplegjikëve, pra është kjo një arritje shumë e mirë. Arritëm që të kemi disa mbështetje për gratë në nevojë, kemi hartuar një projekt që gratë kryefamiljare që kanë 3 fëmijë të njihen vitet e kujdestarisë të fëmijëve si vite kontributi shoqëror, pra nuk janë të pakta arritjet, por ndoshta zërim, po edhe media që kanë një faj që nuk na thrasin shpesh për këto problematika, nuk janë të ditura, nuk janë. Unë thesh, ka momente edhe të bukura, ka dhe momente të vështira në politikë. I qëndroj faktit që dua të vazhdoj karrierën politike, sepse mendoj që si mjeke nuk jam tërhequr përpara vdekjes, sot nuk do të tërhiqem përpara sfidave shumë të vështira që ka politika. Përveç profesionalizmit, pra pjesës arsimit, ekspertizës që dikush duhet ketë, çfarë virtytesh duhet ketë një grua apo një vajzë që do të futet në politikë? Unë mendoj grua dhe vajzë. Unë besoj që përveç se aftësive të veta udhëheqëse që janë çik pak të lindura, integriteti, etika, qëndrueshmëria janë elemente bazë të cilat në udhëtimin tënd politik i kryqëzon edhe me aftësinë për të mësuar dhe për të zhvilluar në politikë, se natyrisht unë nuk jam gjeni që isha ditën e parë kur erdha në parlamentin shqiptar, sot kam krijuar një eksperiencë qëndresa përballë sfidave të ndryshme, dëshira për të ndryshuar në politikë, për të ndryshuar qasje, për të përkrahur kolegë, për të përkrahur nisma, empatia dhe integriteti. Integriteti ti punshoj shumë. Ndoshta është pjesa më dinjitoze të një individ, kur ti përballesh me integritet, çfarë do lloj sfide të vështirë kesh përpara, ti nuk të riqesh. Nëse dikush gjen diçka lidhje me personalitetin tënd, profesionizmin tënd, ti gjithmonë mund të jesh peng i një burri të fortë. Ndaj them që integriteti për një grua është i domosdoshëm dhe unë në fakt ndihem shumë mirë mes kolegëve të mia e zonja deputeteve të Partisë Demokratike. Në këtë mandat ka shumë profesioniste, kanë ardhur si ekspertë të fushave të ndryshme. Unë të përmend zonjën Emilia Koliqi, që është një ekonomiste shembull në Komisionin e Shëndetësisë, zonjën Jorida Tabaku, po ashtu që është një zë i fortë, zonjën Dhurata Çupi, ka shumë gra. Pra kanë ardhur profesioniste dhe po e bëjmë punën ndonjëherë të zhveshura politikisht si profesioniste deri në fund. Çfarë sakrifice të është dashur të bësh? Me familjen, them drejtën, ka qenë sakrifica e parë. Unë kam jetuar në një familje të madhe me bashkëshorti, me maman e tij, me vajzën, kam në kujdesarin time që nga viti 2020 dhe maman time, pasi babai ka ndruar jetë, dhe them drejtën, shumë orë larg këtyre. Fatkeqësisht vitin që kaloi mama e bashkëshortit ndroi jetë, po ajo ishte gjyshja e fëmijëve të mi, ajo më ka ndihmuar shumë në rritjen sidomos djalit. Unë kam qenë studente kur djali ka lindur dhe ajo e ka rritur për 15 muaj. I ka munguar shumë të dyjave dhe mamas time dhe mamas së tij, por edhe disa gëzimeve të vogla. Kisha 3-4 vite që nuk shkoja ke djalin më për ta parë. Ishte një sakrificë shumë e madhe, sa që në fund a do vish apo jo. Pra, mungesa në familje është e madhe, por besoj që ata më mirë kuptojnë. Fajsa është mbështetja kryesore, në çdo moment është me mua dhe ajo më ka suportuar shumë. Natyrisht bashkëshorti është pjesa pastaj më e rëndësishme. Por ajo që duhet të them është dhe babai. Është si një engjëll që çdo natë flas në të kur kam probleme politike, ai ka qenë i djathtë, i angazhuar në Partinë Demokratike. Më mungoi shumë, unë u bëra deputete 8 muaj mbasi ai ndroi jetë. Edhe në ato momente të vështira të Partisë Demokratike flisja me të rrugës kur. Ke pasur si mentor. Po, ishte si një mentor im, por është mbështetje kryesore. Dhe ti vjen në politik jo vetëm, vjen me familjen tënde, edhe unë besoj se kush vjen kështu rri gjatë politik.
Edhe duke folur një çik për sfidat politike, ne kemi pyetjet të fundit që vjen nga këto rrafet që ke aty rrotull. Janë pyetje që ne konsiderojmë sfiduese, mund të zgjedhësh njërin prej tyre si traditë e podcastit dhe në pak sekonda një përgjigje. Shumë e bukur. A ke votuar ndonjëherë për diçka që nuk e ke besuar sepse ishte urdhër partia? Unë kam votuar kundra. Më lejoni të kujtoj që kemi bërë debate për studentët e mjekësisë. Kishte 2 rryma. Pra ishte ligji që i detyronte studentët e fakultetit mjekësisë që të punonin për 5 vite në Shqipëri. Brenda grupit parlamentar kishte rryma që thonin po, duhet rinë, se mi shërbejmë vendi, pse mos rinë 5 vite. Unë isha mjeke. E para kam bërë luftën time që të ndryshoj ky mentalitet. Pra njerëzit duhet jenë të lirë. Një mjek nuk mund ta kryejë detyrën e vet nëse nuk është i lirë ta kryejë. Nuk e kryen dot në presion. Është super detyrë. Është detyrë shumë e vështirë, kërkon një angazhim shumë vjeçar, nuk është një vit të bësh mjek, edhe kur mbaron shkollën prapë të duhen vite pune për të fituar eksperiencën. Është një punë në ekip. Dhe nëse një ekipi mjekësh i largohet njëri prej tyre është një hall që duhet zëvendësuar patjetër. Nuk bëhet pa infermier dhe mjek. Mjek dhe infermier janë një ekip. Njëri është syri, tjetri është veshi, dhe pastaj gjithë bashkë bëjnë ekipin që luftojnë sëmundjen dhe fitojnë mbi vdekjen. Shpesh buzët e bardha janë akuzuar edhe për korrupsion ose për indiferentizëm, por jam pak. Unë besoj që nëse ne do ta ndryshojmë si shoqëri qasjen ndaj mjekëve dhe të krijojmë besim te to, dhe është një hall në fakt që politika në këto vite e ka zhbër, fatkeqësisht këtë besim mjek-pacient, nëse do ta rivendosin fort edhe në ndihmën edhe të medjave, sepse edhe mediat kanë bërë punën e vet, unë besoj që ne do të fitojmë. Dhe ky ka qenë një sfidë. Fillimisht brenda grupit parlamentar kam votuar kundra disa miqve të mi që thonin jo, duhet rinë këtu 5 vjet. Dhe pastaj në ekip, mbasi dham gjithë argumentet e duhura, sepse kemi edhe shumë mjek, ne fituam betejën edhe për krahun studentët tanë. Është një betejë në fakt ende, sepse 3 vjet përsëri detyrojnë, ka vende si Greqia që i detyron 2 vite. Unë mendoj që koha 3 vjeçare prapë shumë, prapë e cënon integritetin e mjekut, por besoj që është mjaftueshëm që edhe ai të rritet profesionalisht e pastaj të jetë i gatshëm për ta vendosur vetë, për të rritur, nëse do ta japi kontributin këtu apo jo. Shpart thash që biri juaj është shkolluar jashtë edhe po shërben jashtë. Kur ka ikur në vitin 2012 me asatyre ngjarjeve të shëmtuara që një politikan do të vriste një politikan tjetër apo të krimit edhe në Elbasan, shpesh thoja mirë bëre që i ke birë, mos e kthe kokën mbrapa. Ishte shumë e dhimbshme në fakt, por e kam bërë. Tani kam një vit që ngul këmbë dhe shpesh dhe verën që kaloj që mendoj eksimin. Mendoj eksimin se kemi nevojë për ty. Dhe ai më thoshte shpesh, gjithë kjo sakrificë që unë kam bërë këtu, duhet të vinë në Shqipëri, ku gjitha ndoshta kushtet janë. Ka ndryshuar mjekësia, i kam thënë, dhe në fakt ka ndryshuar. Po ndryshon shumë. Nuk është merite një qeverie, është meritet e ndryshimeve që kanë ndodhur në gjithë shoqërinë, që avancimeve teknologjike, edhe në Shqipëri, tregut, gjithçka, tregut, sepse privat, shton konkurrencën. Dhe në fakt kemi nevojë për mjek të aftë. Jam duke bërë këtë luftë, nuk e di do ta fitoj apo jo. Shumë faleminderit Zheni Gjergji për këtë bisedë të jashtëzakonshme, do të thoja, krejtësisht jashtë asaj normales në cilën ne jemi mësuar të flasim për vajzat dhe gratë në politikë. Sa herë që në fakt mbarojmë një podcast, themi wow, sa pak i pas kemi njohur vajzat dhe gratë në politikë, sa pak zëvë pas kemi dhënë dhe sa shumë duhet i dëgjojmë dhe duhet i mbështesim në nismat e tyre. Faleminderit për mesazhet, faleminderit për argumentat, faleminderit edhe për zgjidhjet. Faleminderit edhe unë. Është një panel shumë i këndshëm, për herë të parë ndihem si në shtëpinë time dhe jo si politikane. Je gjithmonë në shtëpinë tënde pranë nesh dhe ne jemi gjithmonë të gatshme për të mbështetur çdo nismë, jo vetëm për vajzat e gratë, por çdo nismë e cila mund të na ndryshojë jetën për mirë. Dhe në fakt, politika është një nga mundësitë më të mira që kemi për të ndryshuar jetët e njerëzve, edhe me gjëra të vogla, edhe me ato gjëra për të cilat nuk duhen buxhete të mëdha, nuk duhet kohë e madhe, por duhet thjesht vullnet, duhet t'i duam njerëzit, që ndrojmë pranë tyre dhe të bëjmë ato ndryshimet që kemi në dorë për të bërë të gjithë bashkë, duke pasur mbështetje njëri tjetrin. Faleminderit Zheni Gjergji, faleminderit Aurora Suçe, nga Lira Çepani, Vox Politics, shihemi në episodin e radhës. Mirupafshim.